të vish në një fshat me kaq tradita dhe me kaq shumë njerëz, është kënaqësi të jesh pjesëmarrës, po është edhe përgjegjësi për atë se sa shumë duhet të bërë për gjithë këta që janë pjesëmarrës këtu. Ne sigurisht vim në emër të Partisë Socialiste dhe të Edi Ramës. Sot vim për të prezantuar kandidatin për deputet në legislaturën e dytë, Vullnet Sina. Por unë do të filloja prezantimin e Vullnetit nga një këndvështrim i tillë, që do thotë që Edi Rama në listat e deputetëve të Partisë Socialiste në rang vendi, po ta shikoni, vendosi ata deputet ose ata kandidat për deputet, të cilët kishin lidhje dhe marrëdhënie me komunitetet përkatëse nota 10, se për ndryshe nuk i fuste në listë. Dhe e tha që ekipin e shikon trajneri, kur zgjuhet, si aktivizohet, si e bën nxemjen, çfarë mushkrish ka, pa e fut në lojë. Të gjitha këto parametra për lumin e Vlorës i plotëson të ky burri këtu, dhe unë përzëmërsisht dua t'i uroj suksese dhe mbarë në këtë legislatur të dytë. Kështu që për mua është dyfish përgjegjësi qenia deputet në zonën time, sepse unë këtu nuk ndaj dot as Treblovën, as Armenin, as Romsin, as Karbunarin, as Selenicën, as një fshat. Jam i lidhur me të gjithë dhe po thuaj me çdo familje. Radh parë dua t'ju falenderoj për atë që ju më keni realizuar mua atë që unë të jem dhe njëherë kandidat për deputet për 4 vjeçarin tjetër. Pse ja u them juve? E përmendi pa kryetari i bashkisë e tha që Partia Socialiste dhe Edi Rama zgjodhi deputetet që kanë shkuar më shumë, janë gjetur më shumë me halle me popullin. Halet e popullit. Dhe unë jam i bindur që fjala juaj ka qenë pozitive për mua. Mirë, po kjo fjala juaj pozitive për mua në vend që mua të më gëzoj dhe të më bëj të fluturoj, më ngarkon me pesh. Me pesh shumë të rëndë, sepse kam kaluar 4 vjet deputet dhe tani unë e njoh politikën pak më nga afër. Në 2017 kur kam marrë këtu në Treblov, kam folur për pjesën time të biznesit, për pjesën time të familjes, për origjinën e gjyshes time nga Treblova, por tani nuk kam më mundësi të flas për gjëra të tilla, sepse ato dihen dhe unë duhet të flas për 4 vjetët çfarë unë bëra për Treblovën, çfarë unë bëra për Selenicën dhe për gjithë zonën. Dhe për këtë mendova të ndërtoja një zyrë në Vlorë me 6 jurist për të ardhur në ndihmë dhe në asistencë për çdo problem që ju të kishit. Dhe kur unë të isha në parlament, zyra ime të përgjigjej. Dhe unë kur të isha në komisionin e ekonomisë apo në çfarë komisioni ishte, ju ta kishit gjithmonë zyrën time të hapur dhe njerëz që të ishin në gatishmëri për të përgjigjur për çdo problem. Por nuk doja kur që unë të kisha në xhepat e mi apo unë të çoja në familjen time rrogën time të deputetit. Dhe nuk e kam çuar kur. Ajo rrogë ka shkuar për ata juristë që kanë shërbyer juve. Pra, në farë mënyrë ndërgjegja ime është e qetë që unë nuk kam përfituar nga ai mandat asnjë gjë financiare dhe ekonomike. Dhe jam munduar që jo vetëm energjitë dhe forcat e mia, por dhe energjitë e 6 personave të zyrës time t'ia vë në dispozicion komunitetit. Arrita të bënim rreth 900 matje në të gjithë 900 shtëpi dhe ndërtime, shtëpi, dyqane apo aktivitete të ndryshme të zonës. Dhe në këto 900 më zhbër zëmra mal, sepse këtu në Treblov ju jeni mbas Selenicës së qytet. Keni rreth 70 legalizime, nga të cilat rreth 35 i kanë marrë legalizimet këtu. Në Treblov dhe kanë ngjerë edhe 35 tjera që janë në proces. Pra, bëra një gjë në përmjet mundësive të mija personale. Një zonë, një fshat, këtu jemi në Treblov dhe themi që fshat fisnik, me të gjitha parametrat dhe me të gjitha karakteristikat e labërisë, më të mirat e labërisë. Po edhe zona jonë karakterizohet e gjitha nga cilësi shumë të mira që janë për shumë burëria, ndershmëria, digniteti, fjala e mbajtur. Dhe u mundova që ti përshtatesha ose të tregoja dhe unë që isha pjesë e kësaj zone. I thash të gjitha këto
në mënyrën më transparente dhe besoj se nuk kam lënë ndonjë gjë, dhe si autokritik timen, po edhe si pun timen. Edhe i thash për para se të kaloj tek ajo që kam ardhur sot për mandatin tjetër, për mandatin e tretë të Partisë Socialiste dhe të Edi Ramës, për të ngritur dhe për diskutuar së bashku se pse duhet votohet Partia Socialiste, pse duhet votohet Edi Rama dhe pse duhet marri mandatin e tretë. Që shumë shpejt do fillojnë punimet nga Peshkpia për në Selenicë. Dhe mendoj që ky investim që do bëhet është rreth 9 milion dollar, 9 miliard e ca lek. Nuk e ka bërë asnjëri në zonën tonë. Nuk është as i vonuar, sepse po të ndiqnim radhën e lotit 4, ajo vinte mbasi të mbaronte loti 3. Kështu që është bërë me projekte të qeverisë, me financime të qeverisë dhe është bërë në një kohë më të shpejtë. Dhe unë mendoj që kjo është një nga arsyet kryesore që zona jon të japi votën Partisë Socialiste dhe Edi Ramës që ta mbarojmë atë rrugë dhe të mendojmë për të zgjidhur hallet tona të brendshme. Për të zgjidhur hallin e rrugës së Treblovës. Nuk është vetëm Treblova pa rrugë, edhe është sikletë jashtëzakonshëm për mua. Unë ndihem personalisht aq ngushtë sa ju se keni ide. Do shkojnë në Mavrov, do më thonë të njëjtën gjë. Do shkojnë në Gumenicë, do më thonë të njëjtën gjë. Do shkojnë në fshat të Tërbaçit, do kërkojnë bashkimin e Tërbaçit me rrugën. Do shkojnë me Saplik, do më thonë të njëjtën. Do shkojnë në Gorisht, në Adrenë në Xhepa, do më thonë të njëjtën gjë. Është siklet jashtëzakonshëm. Imi, nuk është një vend për të investuar, por janë shumë vende për. Po, të fillojmë dhe të bëjmë rrugën kryesore, të parën dhe të kërkojmë pastaj rrugët e tjera. Që doja të thosha pse duhet votuar Partia Socialiste dhe Edi Rama për mandatin e tretë, nuk është se Edi Rama kërkon një mandat të tretë në politikë. Por, a i do të qojë dherë në fund ato investime që kalën në mes. Për shumull, flasim vetingun, reforma në drejtësi. A mundet t'i besohet reforma në drejtësi Sali Berishës dhe Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit? Për shumull, në rase marim, mendojmë të kundërtën e kësaj, që nuk fiton Partia Socialiste, nuk ja, a dim që nuk vin Lulbasha në pushtet. Po vin Sali Berisha bashkë me Ilir Metën dhe bashkë me Monikën. Dhe e mendoni tani se çfarë ata do bëjnë. Të parën do pengojnë reformën drejtësi sepse janë detyruar të dalin në bangot të akuzuarve për ato që ata kanë bërë.